inventari makina metalpresë ne kuptum kur u prish regjimi, çfarë kishim, çfarë pasuri e kishim. Se kur shkuan kolegët e mi që punonin nëpër Perëndim, tha ne kemi akoma krasin proletarë, akoma tornët që ne kishim hequr, ne kishim tornët e fundit. Tornët që merrem ne ke uzina, jo ke uzina ver, ka pas uzina ver, po lart uzina traktori ka pas torno makina metalpresë të jashtëzakonshme. Fakti, unë fatkesia jonë, dikush ishte, që ne duhet të bëni çdo gjë vetë, ndërkohë që sot bota bashkëpunon. Ti profilizohu në një detaj, në një grup detajesh dhe të tjerat merri, sepse harxhon energji kot dhe në fund fare edhe nuk ka vend në botë që ta bëj një produkt totalisht vetin, absolutisht. Do sa ne absolutisht. Ju bëj vet në atë kohë. Unë mundohem ta bëjmë vetë, po prapë është logjika e gjërave, nuk del dot nga logjika e gjërave, nuk del dot nga i korpus jashtë natyral. Pas 90-s pastaj të gjitha këto pajisje? Duhet të thënë kjo, që kur u kthyen nga Franca, pati Ministria e Bujqësisë u morë në mënyrë shumë intensive dhe çdo gjë e morë nga Italia. Franca i varitorit, U mërzit. Sepse këta i ofruan falas specializimin e dy profesionistëve shumë të mirë që morën niveli botëror për rritjen e shpendëve. Dhe ata pastaj pajisjet nuk i morën nga Franca, po i morën nga Italia. Ka qenë një kompani shumë e mirë italiane, që solli specialistët vetë këtu dhe në Lapra ku ka qenë e ke parasysh ku ka qenë Pularia. Pularia u bë bashkë me korpusin e vet, bashkë me fabrikën e ushqimit, propozimin. Kjo Pularia, se gjithmonë thoshte. Pularia ka qenë përballë Doganës. Ne Hoxha banonte tek ish Pularia. Po, nga mbrapa. Nga mbrapa, bashkë. Ka qenë Pularia jo, ka qenë zyra. Fabrika e ushqimit vektorisë me Laprakën lidhen. Po, sepse në fund është ajo ke AMC-s në fund, ajo rrugë është, ajo nda. Po, ajo rrugë. Gjithë ato ishin kapanon ushtarake këta, i sollën në gjendjen perfekte, i futën brenda të gjithë kushteve dhe montimin e bën italianët vet, me bashkëpunim morën asistencë mekanikët tonë që i specializuan. Dhe shteti punoi privatisht me italianët. Në pagesë. Patjetër në pagesë. Ata erdhën në mënyrë private që bën këtu dhe morën pagesë. Bën montimin, bën çdo gjë ishte me konvejer vezë dinin, çdo gjë automatike, çdo gjë. Kur bë era e parë babai si. Kur bë e parë, ajo është bërë e nivelit siç e kishte Franca, siç e kishte Italia. Komplet. Ja gjithkohës. Në cilin vit? Në 72-shin është vënë punë, 73-shin nuk jam i sakt me këto. Në 71-shin është kthyer ai, por një vit ato kanë bërë, ndoshta në 74 mund të ketë dhënë maksimum. Ju solli ta hanet nga ato vezë në shtëpi? Po patjetër. Patjetër, nuk kishte pesë. Ishin treg. Kishin u futën treg mbaroi. Nuk kishim zgjidhje tjetër. Nuk kishte iku uria, u largu uria nga Tirana. Ishte të mërshme sepse do shkoje në punë dhe do merre bukë me vete dhe s'kishe me çfarë të merre bukë me vete, se shumë pak ndërmarrje kishin menca. Dhe kjo ishte vetëm ndërmarrje që kishe mendës, sepse kishe disa therje sforcuar që quhen, disa pula që gjatë transportit që kështu asfiksohen, dhe ato i merrnë dhe i therrnë, dhe është normal. Mishi konsumushëm. Dhe vezët i kishin të tyre, dhe kishin me çmime shumë, që të tendash, se nuk ti kujtoj do të çmimet, por nuk ka rëndësi ti bësh çmimet, ti thuar, sepse këta të sotmi nuk e kuptojnë do të, shumë të thënë.